Na jo që shumë, këtë është ndër palatit, bënë gjelët mirë që kam pa edhe në Tiranë. Unë për vetën time, unë për vetën time thash, me qënë vene, një jam, vi arrinë këtu, për që unë kam një arsytim minimal. Këto palatit ma në kolonë, nuk ma me mure. Mja hek mure të krejtë, prejtë e prejtë. Mja hek mure të flasin, mja hek mure të flasin një. Po e të flasin mure të krejtë. Maksimumi nesër, mundësisht sonë do vjek shkret të shumë. Për me nëzirë me rakun ju, për një palatë në shështu një gjamë. Nuk ka problem, dhe këtë të gjamë për. Përse ju a ka prish me e dikush. Jo, jo, na kërkojmë vetëm njime që në binit, në binit vërdetë specialitë. Vetëm ata kërkojmë. Jo, vetëm majmë e një gjamë.